Përshëndet jemi qëtë mi. Sot do ju përshëndes me një këngë shumë të vjetër, që kemi kënduar në kohët më përpara në kohën e rinis. Në atë kohë që unë punonja me miqtë e mi nga Rëmbeci, Rushdiu në Rëmbecit, dhe dy një prit e ti. Rushdiu i vërtet një muzikant me vlera, sidomos në saks njeri ishte një gjigant. Por le të ndjekim ishte mi. Lami si u zgatë lami dhe moj, me shumë sa puni dhe moj. Lami si u zgatë lami Faleminderit miqtë e mi.